Përshëndetje. Në lëndën e gjuhës Shqipe 10, sot do të shpjegojmë tekstin udhëzues. Qëllimi i këtij lloji teksti është që përmes rregullave, normave dhe udhëzimeve na ndihmoj që të sillemi si duhet në aktivitete dhe veprimtari të ndryshme. Po çfarë përmbajnë tekstet udhëzuese ose çfarë lloj tekstesh bëjmë pjesë në to? Rregulloria e klasës dhe çdo lloj rregullore e institucioni është një tekst udhëzues. Kushtetuta dhe gjithë draftet e ligjeve janë tekste udhëzuese. Udhëzues të ndryshëm që keni në shkollë për dhënë në punë pajisje, libra e të tjerë janë tekste udhëzuese. Po kështu, flet përdorimet e ilaçeve, flet përdorimet e produkteve ndryshme elektronike apo dhe flet përdorimet e ushqimeve. Recetat e gatimit dhe gjitha llojet e teksteve që përmbajnë këshilla dhe rregulla si duhet sillemi në situata të caktuara. Në fakt, teksti udhëzues ka një, si gjithë llojet e tjera teksteve, ka elementet e skemës së komunikimit, por me një ndryshim të vogël nga ato që kemi thënë mbi skemat e komunikimit në tekstet e tjera. Marsi, këtu është i detyruar të njohë autoritetin e dhënësit, ndërsa dhënësi është një person i autorizuar, si ta kuptojmë këtë. Dhënësi, për në varësi të llojit të tekstit udhëzues që jemi duke shkruar ose që është duke shkruar, për rregullore ose për kushtetutën duhet të jetë se s'bën një person juridik ose një jurist. Për një recetë gatimi zakonisht një gastronom, megjithëse këtu mund të ketë edhe persona të tjerë që mund shkruajnë receta gatimi. Kurse për flet udhëzuese përdorimit të produkteve të ndryshme qofshin këto elektronike, ilaçeve apo produkteve ushqimore, duhet të jenë specialistët të cilët janë inxhinierë të fushave të ndryshme që duhet japin dhe të shkruajnë gjithë udhëzuesët e këtyre teksteve. Në varësi të asaj që është rregullore, recetë gatimi, manual përdorimi e të tjerë. Gjithmonë referenti është një nga tekstet që përmendëm, ndërsa kodi i gjuhës në këto lloj tekstesh është verbal dhe jo verbal. Kuptohet që pjesa më e madhe e teksteve ndërtohet përmes fjalës, gjuhës, por një pjesë e këtyre teksteve shoqërohen edhe me pamje vizuale që mund të jenë foto deri diku skica të ndryshme, pra ka edhe imazhe vizive. Mirë. Gjithashtu, në këto lloj tekstesh synohet që gjuha të jetë deri diku formale dhe me qartësi maksimale. Kjo sepse marrësi, duke njohur dhe autoritetin e dhënësit, duhet të zbatojë me përpikëri dhe të jetë shumë i kuptueshëm teksti që do të zbatohet ose përmes të cilit merr udhëzime. Shikojmë pak çfarë karakteristikash kanë këto lloj tekstesh nga ana strukturore. Nga ana strukturore, tekstet udhëzuese nuk janë shumë të ndërlikuara ose janë një, kanë informacion të renditur në mënyrë logjike, hierarkike, ku nuk kuptohet që fillohet nga më e thjeshta drejt më të ndërlikuarës. Për shembull, në një rregullore klase, kur kemi pjesën e dënimeve ose të detyrimeve, fillohet nga më e thjeshta drejt më të ndërlikuarës. Përveç kësaj, recetat e gatimit, por edhe manualet e përdorimit të ilaçeve, zakonisht përdorin rendin kronologjik ose radhën kohore të kryerjes së veprimeve. Ndërkohë, do të shikojmë se përveç në strukturë, çdo rregull dhe çdo pikë tekstet udhëzuese zakonisht ndërtohen në traj çështjesh dhe pikash. Dhe çdo pikë dhe çështje përmban një rregull, një koncept jo më tepër, në mënyrë të tillë që të shkojë sa më qartë tek marsi. Gjithashtu një pjesë e teksteve udhëzuese, ku kemi një recetë gatimi si model, në hyrje kanë një informacion për të dhënë një ide se me çfarë lloj teksti kemi të bëjmë dhe atë pjesë të informacionit që është e domosdoshme për marsin. Pastaj vazhdohet me pjesën e procedurës udhëzuese. Ndërkohë, ka tekste udhëzuese tek të cilat rubrika kujdes është e domosdoshme, sidomos tek flet përdorimet e ilaçeve, por dhe tek recetat e gatimit mund të përdoret në fund të gjithë tekstit. Kjo ishte për sa i përket qëllimit, përmbajtjes, por dhe strukturës së teksteve udhëzuese. Tani le të shikojmë pak veçoritë gjuhësore të këtyre lloj teksteve. Për nxjerr veçoritë gjuhësore të këtyre lloj teksteve, do të shikojmë tre ilustrime për tre lloje tekstesh udhëzuese. E para është një fragment nga Kushtetuta e Shqipërisë, e dyta një recetë gatimi dhe e treta një flet përdorimi si të vëmë në punë celularin.
Shikojmë tekstin e parë, Kushtetuta e Shqipërisë. Neni 15. Të drejta dhe liritë themelore të njeriut janë të pandashme, të patjetërsueshme, të padhunueshme dhe qëndrojnë në themel të gjithë rendit juridik. Organet e pushtetit publik në përmbushje të detyrave të tyre duhet të respektojnë dhe të kontribuojnë në realizimin e tyre. Çfarë vëm re tek foljet që nënvizuam? Foljet janë ose në kohën e tashme dëftore, janë qëndrojnë, ose në mënyrën lidhore. Në fakt, për rregullore dhe për tekstet juridike, kryesisht përdoret mënyra lidhore në përgjithësi, për dhe dëftoria, mënyra lidhore gjithmonë shoqërohet me foljen ndihmëse duhet, në pjesën më të madhe. Shikojmë çfarë forma foliore përdoret në kryesisht tjetër në një recetë gatimi. Nuk po e lexojmë tekstin, e pul me arra dhe shikojmë vetëm foljen. Pritet, vendoset, mbulohen, shtohet, zihet. Shikojmë që janë folje në kohën e tashme, në radë dëftore e forma jo veprore. Pra, një nga mënyrat e foljeve që përdoret e tekstet uzuese është dhe mënyra dëftore në formën jo veprore. Kjo kryesisht o recetat e gatimit, tek tuk dhe tek flet përdorimet e ilaçeve. Shikojmë tekstin tjetër që është një flet përdorimi, një udhëzues përdorimi për të përgatitur për punë celularin. Dhe po ta shikojmë foljet, janë hiqeni, rëshqiteni, futeni e me radhë, të gjitha janë në mënyrën urdhërore. Pra, arrim në konkluzionin që foljet në kohën e tash, foljet në tekstin uzus janë ose në mënyrën dëftore kohë e tash me forma e veprore, ose në mënyrën lidhore, të shoqëruar nga folja ndihmëse, gjysmë ndihmëse duhet, ose në mënyrën urdhërore kuptohet me vetën e dytë. Shikojmë pak për llojin e leksikut që përdoret në këtë lloj tekstesh. Po ta vëmë re, tekstet udhëzuese, siç janë rregullore dhe kushtetuta, përmbajnë një sër termash që janë specifik në fushën e jurisdiksionit ose të marrëdhënieve publike. Rendi juridik, pushteti publik, të drejtat lirit themelore. Në këto raste, kemi të bëjmë me një leksik të specializuar, por në varësi të fushës se ku do të jetë teksti udhëzues. Kuptohet që në qoftë se kemi një tekst ose një recetë gatimi, si që është kjo më poshtë, krip, piper, zihen, kavërdiset, shtohet, salca, janë fjalë të fushës së gastronomisë. Ndërsa në tekstin e fundit, që ishte si të vëmë në punë celularin, kemi këto lloj termash që kartasim, bateri, pra fjalë që përkasin fushës së telekomunikacionit. Që arrim në konkluzionin se vërtet tekstet udhëzuese ndërtohen mbi bazën e një leksiku të përgjithshëm, si gjithë tekstet e tjera, por kanë një prani të dukshme të fjalëve teknike në fushën në cilën do të shkruhet teksti. Shikojmë pak një veçori tjetër gjuhësore. Një pjesë e mirë e këtyre teksteve, duke qenë se duhet jenë shumë sakta dhe shumë qarta, karakterizohen nga një leksik i përgjithshëm formal. Por tekstet që janë si recetat e gatimit dhe që nuk janë aq strikte në mënyrën e të shkruarit, mund të përshtaten edhe me një leksik jo shumë formal dhe më të zakonshëm. Një veçori tjetër gjyqësore është se tekstet udhëzuese kanë të domosdoshme të ndërthurin tekstet të tjera. Për shembull, dhënia e një informacioni në hyrje bën që dhe sidomos gjatë dhënjes së rregullave dhe udhëzimeve të ndryshme, shoqërimi me shpjegime të zgjeruara me detaje të ndryshme bën që ato të ndërthurin shumë mirë tekstin shpjegues. Por ka raste që një pjesë e produkteve përshkruhen dhe kjo do të thotë që mund ndërthuren dhe elementet e tekstit përshkrues. Por theksoj faktin që tekstet udhëzuese ndonjëherë shoqërohen shumë me shumë shpjegime mbi koncepte të ndryshme, sidomos manualet që lidhen me mënyrën se si duhet sillemi në situatat e aksidenteve apo si duhet sillemi në
situatat ndryshme lidhur me pjesën e kujdesit mbi të tjerët, e kujdesit mbi lulet, apo dhe tek disa rregulla se si duhet sillemi në shoqëri, këto shoqërohen me një pjesë të mirë shpjeguese dhe quhen ndryshe tekste udhëzuese shpjeguese. Kjo është për sa i përket tekstit udhëzues dhe detyrë shtëpie do të ishte mirë të merrnit për të ndërtuar ju një tekst udhëzues, sidomos për shembull mbi rregullat që duhet ndjekim për momentin për të mos u prekur nga COVID-19.